të krijuar këtu, faleminderit të gjithë atyre që morën mundimin të jenë këtu bashkë me ne. Nuk dua të zgjatem, Ballkani i hapur lindi si një ide e tre njerëzve. Sot nuk është më ideja e tre njerëzve dhe nuk është më një punë e tre njerëzve. Sot Ballkani i hapur është i të gjithë njerëzve dhe do të jetë gjithmonë më shumë i gjithje më shumë njerëzve. Sepse mjafton të vish në makinë këtu në orë dhe të kalosh doganën për të parë ndryshimin ku një tabel e thjesht shkruan korridori i gjelbër i Ballkanit të hapur, që për të gjitha ata të cilët transportojnë produktet e punës dhe të djersës tyre, do të thotë një çlirim i madh. Një çlirim i madh nga muret e rrëzuar dhe fal rrugëve të hapura për të ardhur, për të lëvizur më shpejt dhe për mos humbur kohë të pafundme për të çuar një prodhim apo një mall nga një pikë në një pikë tjetër. Ne do të ngrem, si që e tha dhe presidenti, do të ngrem një grup të përbashkët për krizën dhe zgjidhjet konkrete, sepse kriza e thellë që me sipas gjitha gjasave mund të thellohet ende më shumë, e cila ka pushtuar jo vetëm kontinentin tonë, por mbar botën, kërkon pa tjetër që ndryshmërinë dhe përpjekjen e çdo vendi, por çdo gjë që ne mund të bëjmë për ta lehtësuar barrën e secilit prej vendeve tona, fal bashkëpunimit mes vendeve tona, është diçka jashtëzakonisht e vyer në këtë moment, kur edhe kokra e fundit e grurit do të ketë një peshë të madhe sa një thes me grur. Dhe kur edhe kilovati i fundit i energjis do të ketë një pesh sa një megawatt. Dhe për këtë arsye grupi Yni Përbashkët do të filloj me njerë nga puna, ndërkohë që ne do të adresojmë përmes stacioneve tjera të Ballkanit hapur, duke filluar nga stacioni i parë në Korik, në një takim të ngushtë ballafaqimit të propozimeve të grupit punës. Pastaj në shtator në Beograd, ku do të jetë edicioni i parë i panajirit të verave dhe të ushqimit të Ballkanit hapur, por kur do të jenë të ftuar të gjithë sipërmarrësit dhe të gjithë qytetarët e të gjithë rajonit, sepse politikanët mund të zgjedhin të rrinë këtu apo të mos vinë këtu. Ndërkohë që ajo që ne duam është që të gjithë qytetarët të kenë mundësi të përfshihen, të e gjithë sipërmarrja të ketë mundësi të përfshihet. Dhe natyrisht që ndërkohë që do të zhvillohet edicioni i parë i panajirit, ne do të kemi edhe sesionin e sigurisë ushqimore. Së bashku. Pastaj sesioni tjetër i samiti ardhshëm për sigurinë energjetike që do ta bëjmë në Shqipëri. Dihet që Shqipëria sot është qartësisht një pikë shumë e rëndësishme për rajonin nga pamja e furnizimit me energji. Dhe nga ana tjetër ne kemi shumë mundësi që të jemi komplementar për shkak të burimeve të ndryshme të energjisë. Pastaj për konektivitetin, transportin. Këtu dhe për turizmin dhe mjedisin në Marin e Zi, në mënyrë që ne të kemi sa më shumë sinergji. Dhe fundit që kam, më vjen shumë mirë që sot ne këtu
jemi pes, pavarësisht hezitimeve të mëparshme apo statuseve etj etj, është një tryezë e cila është, siç e tha Dritani, sot paradite një mundësi për të komunikuar dhe për të dialoguar dhe për të marrë më të mirën e mundshme në funksion të të mirës për bashkët. Do dëshiroja që të ishim gjashtë dhe dëshiroj që të jemi gjashtë, por një gjë është e sigurt. Pikërisht sepse është i njerëzve i vendeve i të ardhmes, Ballkani i hapur as nuk ndalet, as nuk mbyllet. Jo, jo. Kjo është mbase pak, po kjo është e sigurt. Dhe kush i kundërvihet është i destinuar të zhgënjehet. Dhe kush heziton është thjesht destinuar të fumë kohë, të çmuar për të përfituar nga kjo nismë. Ne jemi këtu dhe do vazhdojmë të jemi këtu sepse asnjë nga vendet tona nuk do ikë diku tjetër. Nuk e kemi zgjedhur njëri tjetrin. E kemi parë se si ka ecur një histori vjetra e qindra vjeçare duke e qëndruar me kuriz nga njëri tjetri dhe duke luftuar me njëri tjetrin, dhe fëmijët tanë meritojnë që të kenë një hapësirë ku bekimi që i ka dhënë Zoti kësaj zone, me të gjitha pasuritë, me të gjitha bukuritë, me të gjithë diversitetin, të jetë baza e mirëqenies së tyre, e ngritur mbi paqen, mbi sigurinë dhe mbi prosperitetin. Faleminderit.